Mirë, në këtë moment e ne jemi ndalur në këndin e intervistës, ku në fakt u miratua mbrëm në kuvend marrëveshja mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike për zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese që do të mundësoj votën e diasporës dhe formulën e shpërndarjes së mandateve duke hapur kështu 2/3 e listës së kandidatëve. Ndërhyrjet në kodin zgjedhor u shoqëruan me debate të ashpra, le të themi, ku nuk munguan dhe kritikat për këto ndryshime dhe ndërhyrje. Unë kam të ftuar në studio Nard Ndokën, ai është kreu i Partisë Demokristiane, të cilin e falenderoj shumë që është në studio me mua, sidomos që është ditë e shtunë. Faleminderit. Faleminderit ju, kënaqësi. Në fakt, çfarë qëndrimi keni për ndryshimet e mbrëmjes së djeshme të kodit zgjedhor të domosdoshme, ato të ndikojnë pozitivisht edhe në zgjedhjet e vitit të 2025? Spari të ishte domosdoshmëri që të kishim një reformë zgjedhore, që të jemi krejtë qartë. E kemi? Nuk e kemi një reformë për fatin e keq, për faktin që Partia Socialiste dhe Edi Rama nuk janë të interesuar për reformë, nuk kanë qenë fare në këto 12 vite, kanë dhënë sheja të qarta se nuk janë për rregulla lojet barabarta, nuk kanë tentuar asnjëherë që të kenë konsensus me opozitën, janë treguar gjithmonë në dretarak, matje deri aty që na kapen pengë dhe lidhin e opozitës dhe bënë çfarë deshin, duke prishur edhe ato standardet që veti kishin miratuar në 2008. Pra, heqja e koalicionave klasike ishte një goditje shumë e madhe për opozitën dhe për pluralizmin. Në këto kushte që ndodhi... E që koalicioneve u bë pas fitimit të zgjedhjeve të Partisë Socialiste? Jo, 2013. U bë për para zgjedhjeve, pra me Rama shfrytëzoi ato deputet që i la Luzim Basha në parlament me djegjet e mandateve, Zoti Basha bëri të nxarin që u ulej në tavolin me Ramën për reformën zgjedhore, pastaj bënde sikur e bojkotonin, nuk 90 me Ramën dakord që të hisin, donin të luftonin atë kohë edhe LSI-n, pra ishte një frym e dyshes që në atë kohë Basha ishte peng e ti, po ne kishim dyshimet tona, por jo të vërtetuar si sot. Nërsa, sot ndodhim përballë një realiteti tjetër, pa diskutim që Partia Socialiste nuk ishte e prirur për një reformë, nuk ishte e prirur për një konsensus, ishte kundra në mënyrë demonstrative për rikthimin e komisioneve që i kishte hequr, e cila ishte një kërkesë logjike e Partisë Demokratike dhe opozitës në tërësi, por ju dha mundësinë që të bënin disa riparime, unë i quaj riparime në kodin zgjedhor, edhe në respekt të vendimit të gjykatës kushtetuese, por edhe një realitetit tjetër që e donte një lloj mrekuptimit. Partia Demokratike kishte dy alternativa: ose mos mërë pjesë dhe ta bojkotonte, ose të bënde pjesë dhe të mërë maksimale në mundshme nga ajo qëfar ndodhi për këtë produkt. Unë tëmë që pati një rritje shumë madhe për Partinë Demokratike dhe për opozitën tërësi. Sparit është të votat diasporës. Që ose Partia Demokratike nuk du të futej në proces, Edi Rama du ta miraton të kodin zgjedhorë, me këto metjet e sektit Luzim Basha në parlament, do të blinde dhe dy të re deputet tjerë, kishtë edhe një parti tjetër rezervë që i lipjet për shtetet që është Partia Qamëve. Pra, në këto kushte, do të kishim një produkt krejt tjetër që edhe Rama ishte preferencial të pjesa diasporës, do në të ato që janë larguar për para për shtetit ti, dhe të preashton të ato që Rama me politikët e ti kishte drituar të braktisin në venin, të lanë në Shqipërinë, që e menon dhe gjithmonë që ato dhe të marrin në një farë mënyrë, dhe të ndeshkojnë me votë, dhe të ishte një hakmarje e tyre politike ndaj këti personajit. Kështu që prezenca Partisë Demokratike e bërit mundur kjo. Edhe unë gjykoj që mund të themë sot që diri dje e patë me rezerva, që mendoja që mos të hisi fajrë Partia Socialiste. Partia Demokratike dhe opozita e ka fituar tashme këtë kaos, s'pari që ju dha mundësin diasporë që të votojnë, s'dyti është një numër mjaft i madhë se ne në kështë dëmtuar edhe si njësi elektorale, edhe si bazamenti zgjathës që ato detyruan që largohen nga Shqipëria për problemet e tyre ekonomike, politike dhe shumë e shumë rrethana të tjera, ato do të kenë mundësin çdo shqiptar sot
e ka të drejtën ligjore kushtetuese që të votojnë. Nëpërmjet postës. Edhe kjo është... Është kjo mënyra më e mirë për të shmangur manipulimin? Po diskutim që ka garanci maksimale, gjithmonë ka skepticizëm, ka dyshime dhe opozita ka rolin vetë, sparit për kontrolin, zdytet për garancin, për vëzhgimin, për monitorimin, e drejton 50% territorit të procesin vetë, 50% tjetër është ka nënkujtarin e këtyre komisionave dhe garancia është maksimale të paktën për të mbrojtur veten, nuk është opozita sigurisht e përpara 4 viteve, se s'kishte logon, s'kishte vulën. E mori Partia Demokratike pra, edhe logon edhe vulën, do të ketë edhe fondet. I ka gjitha mënyrë institucionale. Edhe kjo që arrit, është një garanci, se në fund fundit nuk është një shpikje e jona. Është një sistem votimi që e ka Kosova, madje votohet shumë më mirë se në Shqipëri, se ato që janë jashtë nuk mund blien, nuk mund të manipulohen, janë të qartë, nuk do të kesh mundësi fizike edhe për të bërë një gjë të tillë, thjesht ato do të regjistrohen, janë të regjistruar në listat e gjendjes civile, janë shtetas shqiptar, thjesht do të regjistrohen këto qytetarë që kanë dëshirë që të votojnë, edhe ju shkojnë dy zarfa në adresën e tyre urbanimit, bëhet me një post ndërkombëtare, me një post sigurie të lartë, sot ka siguri absolute që të paktën e... Zoti, ndoka e sigur që në basë zgjedhjeve të 2025-ës opozita nuk do thoi që u manipuluan votat, qofshin ato edhe të diasporës? Besoj që nuk do të thoi që do tjetë fituese. Kjo është e padiskutueshme, për faktin që ne s'jemi në një katastrofë politike, që në fund funit e dirama në përmjet tyre mekanizmave, deformimit të votës, është kryeministër. Pra edhe për para 8 viteve, në që se Partia Demokratike dhe të ishte në koalicion me LSI-n, bashkë me vota ishte mazhorancë. Pra nuk kemi në një diferencë të madhe, qoftë edhe me një ballafaqësim normal. Jo sot, si ka shumë avantazhe, që opozita është mjaft aktive, edhe me rikonfirmimin e zotit Berisha, si kryetari i saj, si lideri i opozitës, si pranuar nga palë, me kasa që ka fituar grupi parlamentar në kuvend, me... Koalicionin që ka, janë disa parti, Edi Rama është i braktisur të pjesa vetë, i ka preashtuar tjerë dhe ka qenë mbështetur të grupet kriminale. Edhe SPAK-u, do t'ja njohim këtë mërit, që një pjesë të këtyre grupe kriminali ka zëmënduar, nuk janë alat të Edi Ramës nesër në zgjedhje. Pra janë me 10-100 vota që Edi Rama i ka humbë edhe prej kësaj drejtësi së re, pra duke azmëntuar këto. Kështu se duke e parë në këtë kontekst, rotacioni dhe fitore e pozitës është e pa diskutueshme, vëndëm që se ne gabojmë, që se bëjmë gabime shumë të randam, që se ne këtë ngritjen që ka vazhduar me njëri të mjetë të vogël, e vazhdojmë dherin fond dhe bëse që Berisha të paktën është i qartë, është mjeshtër këtyre kalkulimeve, është një politikan klasik, mund të them, për faktin që ai nuk bën rolin e strusit si Lulzim Basha. E merr përgjegjësinë, jo vetëm në varësi të ndryshimeve të kushtetuese, si ishte e detyrë kushtetuese për Partinë Demokratike që të merrte pjesë dhe të jepte mundësinë që të votonin shqiptarët në këto zgjedhje, por edhe si një mundësi reale që me të vërtet çdo qytetar i Republikës Shqipërisë të japin vullnetin e vetë politik të përfasohet në kuvendin e arshëm dhe në qeverisjen e vendit. Më përmendët pak kalkulimet. Kishte akuza për pazare mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. A mendoni se kishte një dakordësi mes forcave të mëdha për kalkulime? Po sigurisht që mund të kemë bërë për zgjedhjet? Ka, më kjo nuk diskutohet, nuk është era parë. Pra, kodi zgjedhor është i barabart për dy partit. Nuk ka, se thonë të ju falë Edi Ramës, që më jo, Edi Ramës është më panik, nuk jash falë asë gjërë Edi Ramës. Ato e një ndërresë dhe të partijës demokratike, me pjesën e miratimit në Kuvendin e Shqipërisë. Unë kam kundërshtuar në 2008-ën, me grevëriet, e kam kundërshtuar në ndryshimin kushtetuese në atë kodë, të kodit zgjedhor që kanë qenë kërkesë, Edi Ramës, taksative. Edi Rama nuk votonte shumë ligje si kishin shumicë të cilësuar që kërkonin nga Bashkimi Evropian, duke vendosur këto kushte, pra i ka marrë në mënyrë të dhunshme, jo si sot, që opozita me zori fiton ato kauza me shumë mund dhe përpjekje, jo në përmjet pazarave, por në përmjet standardeve. Partijës demokratike i intereson ajo skemë, do t'jemi qartë, ajo skemë na penalizon ne që partijë politike, e për nëjë nuk ashtu në jam
Kur thoni ne partite vogla. Partite vogla, pengon partite e reja politike, e kanë vështësi që ato të futen në parlament nëpërmjet këtyre mekanizmave. Por ama, kodi zgjedhor, edhe këto formula që janë tashme efektive dhe aktive në kodin zgjedhor, janë të barabarta, si për Partinë Socialiste, si për Partinë Demokratike. Madje për Partinë Demokratike, mund të them, është një interes edhe më i madh për faktin që Partia Demokratike është një proces reformatimit, një proces hapjes me emra, me figura dhe kjo jep një garanci që të ketë një shtyllë korrizore, këtë e don çdo parti politike. Kjo mund të shërbejë edhe për koalicionet më të mëdha si një mundësi të harmonizimit të këtyre interesave. Pra, unë nuk shoh se opozita ka humbur, përkundër, ka fituar dy elemente shumë të rëndësishme të kodit. Që e para është vota e diasporës, që gjithë e dim që Edi Rama do të ndëshkohet nga kjo votë, është një politikan që... Po, për nuk fitoj koalicionet zgjedhore? Një pikë shumë të rëndësishme për opozitën? Po, përse i është e mundshme që koalicionet tjenë efektive. Përse i ka metoda, jo ajo me mira mundshme që çdo parti politike të ketë kandidatet e vetë, por mërën e këti koalicionit të madhë opozitar, gjitha çdo parti politika harmonizohet, ka drejten që të hynë në garë, se jo gjithë lista është mbyllur, pra ka shumë aktivisit që i japin mundësin opozitë që tjetë si një vetme. Nërsa Ram është i braktisur në krajnë tjetër, dhe kjo pa diskutim që është e përsi e pa diskutushme opozitës në këtë kushte. Pra ka njërë që nuk janë të orientuar, që sfar fitum në, nuk ka s'një loj sensit që në tentojmë që listat e hapërat mënojmë që janë efektive në një sistem proporcional. A duhet të ishin totalisht e hapëra listat? Është një gabim shumë i malë në që se ne e bëjmë sistemin proporcional-rejnal. Listat e hapër kanë lërë në një sistem proporcional komtar, ashtu si se ka Kosova, kur qytetarë kanë drejt të zgjedhin në gjithë teritorin e Republikës Shqipërisë për deri në 5 kandidatë. Kjo është listë e hapër, kur gjykohet që gjdo qytetar i Shqipërisë për atë listë politike që partitë politike prasjesin. Dhe këtu ka sens realisht, në qëse ne tentojmë që ne kemi produktin, kemi provën, ke kemi në parlament, kësa i radhe me listët e hapër, kemi Tom Doshi. Shquhet Tom Doshi për një politikan elitar? Jo. Tom Doshi është një businessman me problemet e veta. Edhe... Po edhe kryetari... Edhe, pra, ne kemi pas Skënder Gjinushin që ishte profesor, kryetari Akademisë Shkencëve nuk u fut në parlament. U fut Doshi me shumë vota me i veturi. U fut djali Çiftës. Ja di në emrin djali Çiftës, si është deputet i Kuvendit Shqipërisë. Unë vetëm babsha di, nuk e di. Pra është politikani më i votuar sot në Shqipëri. Pra listat e hapër nuk japin një produkt si vlerësohet, i vetmi politikan është Luciana Boçi, që është futur me forcat e tij. Edhe ajo ka qenë vot në shkuse për Lulzim Bashën, që ajo është një pragut edhe u fut, që bën një histori, por edhe ai kishte një mbështetje goxha nga mrapa. Pra politikanët e tjerë është shumë e vështirë që të konkurrojnë në këto kushte që ndodhet vendi. Pra ne do të kishim nesër bandën fushkurisë që doljaj nga dera, se ta dërheqen këj personajë, nesër fute një emër tjetër dhe këtë bandë të kishën përfasus një ti... Se mos marim shembulin e Luciano Boçit në Elbasan, për shembul. Po prapo, ne pëmarim këtë rëzikën që e kemi, se ishte, këj ka vetëm një, kurse këto grupit kriminale kanë disa që i kanë futur në parlament. Pra, nësë të ke... Pse është sistemi problematik. Rasti Luciani Boçi do t'jetë klasik në qëse të kemi sistem profesional këmtal. Sërish Luciani Boçi do t'kishte e përsi edhe fitoret pa diskutushme. Një sistem që e mbron Luciani Boçi nga një kriminel që konkuron. Pra, kjo është pjesa. Ne, zdo politikan nuk është i mbrojdo. Po marrim për shumëll rastin kujdo. Edhe në Tiran që ka një hapsirë shumët madhe. Pra, edhe në Tiran. Nuk mund t'i kalojnë asë një prej këtyre politikanë, basë të majtës gjatë të Tom Doshin. Pse? Se Tom Doshin i blenë votat, qartas, i haptas, djetë, botërisht, një zetë tilë. Edhe këtë tjertë i blenë me interesa, me impresione, me gjitha mënyrat, shvizën për shtetin. Jenë hapsire që i lenë vetë kryeministri, kalkulimit e tyre, në Shkodër, kanë delë prova, fakte, që grupit kriminale solin kujtarën e bashkisë, që sot dojtën Shkodërën. Kanë marrë një goditin nga spaku, si kemi nesër në fushë dhe kjo është një lajmë i mirë, por ama ato e në pafon, janë të ndërthurën, janë interesat, janë prezent.
ato duhet të mbështesin nesër sërish një kandidat tyren, edhe ai duhet të kalojë çdo lloj politikani. Pse se tillë është shoqëria jone e përbatosën. E kupton që Edi Rama ka fut 800 personazhe që vijnë nga bota agrimit, që i kemi pas në parlament i pjesë tyre, i kemi pas kryetar bashkish, zëvendësministra, drejtori drejtërisht. 800 janë, jemi detyruar të miratojmë një ligj për me largu kriminalët nga politika. Kjo është drejtësia që është fut. Kemi pas në parlament personazhe të dënuar për përdhunime, për trafikim qenieve njerëzore, për vjedhje. Kryetari bashkish përsëri të tillë, edhe po flasim ne për standarde, po flasim për lista të hapura. Si do të kongrohesh këto? Pse ka marrë Edi Rama? Se këto ishin të pakongrueshëm, që kontrollonin territorit e tyre, i dhononin ato. Pse kishte ndaj kryetar bashkie që e drejton të bashkinë? Jo, ma jo. Edhe qytetarë shkonin te ai kriminali i Laçës, që i kishte detyruar për me votu votën kur kishte një hall. Nuk i nifnin fare kryetarin e bashkisë. Dhe kjo është situata që ne kërkojmë demokraci të kullume në një vend që kena probleme akoma me votën. Edhe aksioni i opozitës, unë besoj që Berisha i fitoi dy kasa nga shtëpia, pra në rreth shtëpiak. Edhe logon edhe vulën, ishte aksioni i tij politik, se nuk erdhi në mënyrë të rastishme, ishte në fund fundit edhe një fitore edhe mi faktori ndërkombëtar, që edhe pa ukrainë tyre nuk ishin rikthyer, i kishte akoma sot Lulzim Basha si vulën, si logon, që e kemi parë mbështetjen që i kanë bërë ato dhe heshtjen që kanë sot. Po ashtu edhe për të riparime të reformë zgjedhore, Sali Berisha kishe dy mundësi, ose ta bojkoton dhe si Rama, si Lulzim Basha për para dhe Rama të bënde çfarë donte me kodin zgjedhor, ose të vendosë di standarde si i vendosi. Ai nuk u fshe, pra kur tham ai është sot në arrestpijet, po grupi parlamentar, eci për para me punë dhe me aksionin pa diskutim edhe mori një produkt që unë e quaj pozitiv, në aspektin e demokracisë funksionale, në aspektin asaj që forën profesor është një penges, thashë, unë kam kundërshtuar me kohë dhe kundërshtoj edhe sot, nuk është me mirë e mushme, nuk është një standarte demokratik, për aman raport që sot ndodhimi, ose du të kishim një produkt akoma dhe më të kesh diskriminus, duke përjashtuar një pjesë të diasporës në këto zgjedhje, duke pas një formulë si mas interesave të Ramës edhe për shpërndarjen e mandateve, ndërsa sot kemi një balancë, kemi një respekt ndaj vitimit gjykatës kushtetuese në mënyrë të perfekte, kemi i interesat pragmatiste që duhet i pranojmë që i kanë shfrytzuar ato të dy parti politike për t'i pasur pjesën e shtyllës korrizore, se ne flasim, ore, kush i sakton kandidat, si me listat hapër, si me të mbyllura kryetarët e partive, në qo se Edi Rama nuk donë që ta ketë, Fatmir Gjafen në listë nuk do ta ketë, as me të hapër, as të mbyllur, e gjerë jashtë fare që është sot, nuk e ebë mundësi në përmet atyre interferimeve që të futën në parlament. Në qo se Sali Berisha nuk dyshëron që ta ketë nërtë nukët në parlament, nuk e futë fare në listë që sot, as me të hapër, as me të mbyllur, këto janë kotë qytetarë, në përgjithësi janë prirur drejt partive politike, këtu nuk është lajmi mirë. Pra, këtu nuk është demokracia funksionale, nuk e këtu edhe kur t'i jepet mësia për... Pra, qytetari duhet të votoj vetë deputetin e vendit e qytetit vetë. Po, po, faktet kanë dërguar se është tjetra, në që se, po marim një rast, marim e Renvelin, se gjithmonë ka rëndësi se t'ilustrohen me shemëj. Kur e Renvelia kandidoj për G99, moj 99-ën. Kur kandidoj veshi bluzën e partijës socialistët komunistave, fitoj me mira vota dhe u bë kryetar bashkie i Tiranës. Kjo është realiteti, mes asaj çfarë votohet me emrin personal, edhe çfarë ajo që votohet me partinë. Kjo është demokracia shqiptare, dhe mos kërkojmë qisra në hell kot. Kjo është realiteti, që është i zymt. E fundit, nëse ma përmbledh, sa deputet pritet të hynë në këto formulë si të zgjedhur direkt nga qytetarët shqiptarë? Po gjithë në një farë mënyrë të kanë vlerësimin, pra edhe ajo lista që do t'jetë mbyllur, do t'kejnë emra dhe ato, do t'marrin vota dhe ato, pa është që ka një listë sigurie, pjesa politike, një dojtuosi qarkut, edhe në zgjedhjet e kaluara, dojtuosi qarkut ka bërë fushat në gjithë qarkun, edhe pa diskutim që i takon, a i mund t'jetë nesër pretendent për ministrën në qeveri, është normale, pra ka një staturë politike, është një personaj edhe teknik, edhe një parti e mbron këtë kandidat dhe jep mundësin që ajtë bëjnë fushat në gjithë qarkën, pa e nuk du të bëjnë për e mërën e ti.
Ai do të bëjnë për Lugën, ai do të bëjnë për koalicionin, ai do të bëjnë për kandidatë të tjerë, edhe është normale që nuk ka sens gara nëse një personazh i hekum drejtën që ai të përfaqësojnë gjithë çarkun. Një emër i ri që futet për herë të parë në politikë dhe një parti politike i duket si vlerë, i jep mundësi që ai të futet edhe një listë sigurie, para mua do të jetë i vlerësuar, edhe ai që e ka emrin aty do të ketë një njësi matëse me votë. Ka shumë personazhe për i partive politike që votojnë vetëm partijin, e kanë edhe këtë mundësi. Edhe kjo ka ndodhë. Pra ato i besojnë Sali Berisha, votojnë koalicionin e Sali Berisha dhe... Ma përmblith lista me 30 sekonda. Partia Socialiste duket se me këtë votimi ka mbyllur logarit me reformën zgjedhore. Dua të të pyes, a duhet opozita që të rriste ndoshta presionin e saj për të patur një reform më të zgjeruar, apo le ta mbylli këtu edhe opozita me kërkesat që mund të ketë? Po diskutim që opozita ka tentuar gjithmonë, që nuk është puna që unë po flas me të ndëgjuar, unë jam pjesë e këtij procesi. Kemi pas pra për të dy e quhet kapitull i mbyllur? Kjo është mbyllur se s'ka asko, prandaj edhe këto ishin se gjithmonë reforma zgjedhore bëhet minutat e fundit kur që duhet 6 muaj përpara zgjedhjeve. Pra në këtë aspekt kjo është një problem i mbyllur, por pjesa që është e mbyllur unë e konsideroj si një sukses të opozitës, si një sukses të Partisë Demokratike, që penalizuese për ne. Pra, nuk po lidhi me interesin... Ashtu sikur se kanë reaguar edhe të tjerët. Pa diskutim, por këto që reagojnë sot, kur unë bëja grevërie të votonin kodin, nuk ishin qartë atëherë. Kur unë isha në grevërie dhe dola nga grevëries dhe i kërkoj që të në shtesin njërë publike, se bëjmë edhe protestën atëherë, bashkë me Lësirin, me Zotin Meta, të fshieshin. Pra, këto kishin frikë me në dhënë edhe dorën, kur ne ishim shtërim aty në grevëriet në parlament për me mbrojtë të standarte. Dhe kjo ka shumë rëndësi. Që këto si bëjnë moralin sot, ishin shumë pa moral shumë atyre. Ishin shumë indiferent, ishin shumë të pa vetëdijshëm për çfarë po ndodhte. E kuptoj, të falenderoj shumë. Kënaqësi, faleminderit ju. Na fluturoj. Faleminderit dhe ju uroj një ditë mbarë. Mirë ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion të mesditës, duke ju falendruar për vëmendjen tuaj, ndajemi këtu bashkë.